Punimet për rikonstruksionin e Merkatës në lagje nr. 12 në rrugën Abas Çelkupa vijojnë për disa javësh. Pasi pasuroi gjendjen e tregut të improvizuar në lagje nr. 18 të qytetit, Adrenet u ndal në hapësirën tjetër, ku gjendet tregu kryesor i frutave dhe perimeve. Aktualisht, sipërfaqja është ndarë në dy pjesë, njëra ku po kryen punimet, ndërsa tjetra është funksionale, pasi tregtarët vazhdojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre. Në pamundësi për të shkuar në zonën e përcaktuar si treg provizor për shkak të largësisë, konsumatorët, veçanërisht moshat e treta, i blejnë këtu frutat dhe perimet, të cilat së fundmi janë shtrenjtuar së tepërmi. Shumë të larta janë. Janë shumë të larta. Kanë pësuar rritje? Nuk i blejmë dot. Pensioni është shumë i vogël, është shumë i vogël. Na si blejmë dot. Unë gjë me pension 94.000 lekë. Nuk ja dilë? Nuk ja dalë, nuk ja dalë. 4 kokë grafik, 2.000 lekë. Pa ka bovaki i kjekësu? Veci 1.200. Domatja. Po gjuna pensionisa, që të bëjmë ne? Edhe të sezonit janë të rritura si çmime tonë. Po janë, po jo këqu. Si bota, më kej se bota, ne kemi qenë në për botë. Që është si me qenë në vend që ma 1.000 euro, 2.000 euro. Për ne plishni, ne pensionistat janë shumë shtrenjtë. Janë shumë, shumë shtrenjtë. Janë rritur që ku ka i kumar? O rritë gjitha. Shumë shtrenjtje, shumë shtrenjtje. Nuk e përballon dot. Me këtë ekonomi që kemi neve, s'ka as pun, as... Kur i gjojnë, nuk e di së ti. Po kjo ikja e Merkatës nga këtu, ka ndikuar në rritjen e çmimeve? Vallaj, me... Hajmo me lek borx po jetojnë. Me lek borxa ne, me bo pazar këni. Rikonstruksioni Merkatës është faktori kryesor, si pas tyre, që ka ndikuar në rritjen e çmimeve të këtyre produkteve, edhe kur ato janë të stinës. Një qytet që të ofron dy pamje, një treg të braktisur dhe pa konsumator në periferi dhe një mini treg ku abuzohet me çmimet. Televizioni Adrianet u interesua prand bashkisë së Durrësit se kur do të përfundojnë punimet për rikonstruksionin e Merkatës, duke marrë një përgjigje të papërcaktuar brenda pak javësh. Ndërkohë, zbatimi i projektit në terren vazhdon, por edhe kësaj here tabela informuese mbi vlerën dhe kohëzgjatjen mungon, ndonëse është një detyrim ligjor.